shitje mishi për pastërma. Nëse kërkoni të blini mish viçi, dele apo dhije, dyqani Berry & Sons ju siguron që ju mund të zgjidhni bagëtitë gjalla në prezencën tuaj. Bëhuni gati të zgjidhni mishin e preferuar për pastërma më lirë se në çdo ferm tjetër. Klientët të cilët do të përmendin këtë reklam përfitojnë 10% ulje. Mish për pastërma tek Berry & Sons, fitoni kohë, cilësi dhe para.